Shqiptarët që jetojnë e punojnë në Greqi e kanë të pamundur të vinë për të festuar Pashkën pranë familjeve të tyre. Kjo për shkak të vendimit të Komitetit të Ekspertëve për karantinim 14 ditor për çdo shtetas që hyn nga Greqia apo Maqedonia e Veriut. Shqiptarët e shikojnë të panevojshme një vendim të tillë, vendimi i cili sipas tyre nuk është në shumë vende të Bashkimit Evropian. Ky vendim, gjithnjë sipas shtetasëve që kanë hyrë ditën e sotme nga Greqia në drejtim të Shqipërisë, ka penguar shqiptarët së pari për të votuar në vendin e tyre dhe së dyti të kalojnë festën e Pashkës me të afërmit. A ka shqiptarë që kërkojnë të kalojnë Pashkët në Shqipëri pranë familjeve tyre? Me sa kemi folur, shumë njerëz donin të vinin. Mirë, po kjo karantina është e tmerrshme, se nuk mund ta lësh punën, fa i kemi familje të ndej, fëmijë e gjithçka, nuk mund ta lësh punën 2 javë, të karantinohesh, pastaj si të kalojnë 14 ditë, do vesh të bësh testin, do nisesh për t'ikur, do bësh prapë një test në doganën greke, është e tmerrshme. Dhe nuk na vjen keq që do bëjmë karantinë, po ajo që na dhëmb, ama na dhëmb shumë, se ne e duam këtë vend, është ajo ndarja që na bën neve. Për çfarë ndarje kemi fjalën? Sepse karantinë kemi vetëm neve emigrantët e Greqisë dhe të Maqedonisë së Veriut, apo jo? Po. Kjo ishte e tmerrshme, sepse as pak më mirë nuk është gjendja në Itali, as pak më mirë nuk është gjendja në Angli, edhe me gjitha të karantina u vendosë vetëm për ne. Nuk më intereson fare forca politike, u bë përzjedhje, çfarë u bë, por kjo që diskriminim për neve. Po shqiptarë, kishin dëshirë të vinin për Pashkën në Shqipëri dhe nëse po, çfarë pse u ndaluan? Po u ndaluan se vuri karantinë, se shumë gjëra. Politika jonë që vepron këtë, nuk e duan grekët, kështu siç po vazhdon. Kështu që pra, ju tani po sakrifikoni, sepse do karantinoni 14 ditë. Pa tjetë. Por neve është vende jonë, kështu që neve mendja këte në rritë, s'kemi se si të bëjmë ndryshe. Ne me mundësin e parë duham të vimë këte, sepse jemi afër. Mi po duham dim. Duham dim nga kush? Dim nga politika jonë. Të dhe interesohet me komshinjë. Këta thonë, në kalan ne ka ikur më te. Një vendim i tillë ka bërë që gjatë kësaj jave nga Greqia në drejtim të vendit tonë të mos kenë hyrë më shumë se 1300 shtetas, të cilët do të jenë të detyruar të karantinohen për 14 ditë.